7.700.000.000 lekë ka parashikuar të japë Kryebashkiaku Erjon Veliaj për rikonceptimin e kopshtit zoologjik. Madje në projekt parashikohet edhe ndërtimi i një bar-restoranti. Qytetarët kërkojnë një hapësirë të denjë ku fëmijët të argëtohen dhe të kenë mundësi të shohin kafshët, por shifra sipas tyre është tetë e lartë dhe pasaj fshihen interesa. Jam dakord, thjesht nuk jam dakord me pjesën e shumës. Ku nuk ka tjetër popull i vun, edhe për vende pune dhe për një tarzë më të qetë dhe më të mirë. Ta rënda, unë jam rritu te kopshti zoologjik, e kanë bërë për faqet zez. Pyetjes mbi ndërtimin e një bar-restoranti brenda ambienteve të kopshtit zoologjik i përgjigjen me akuza drejt bashkisë. Nëse bashkia mendon kështu, por unë do isha dakord. Pse nuk do isha dakord? Sepse kopshti zoologjik është për që personat ose fëmijët argëtojnë. Restorant nuk duhet të jetë brenda. Për fëmijët po, lodra gjëra kështu që të, po restorant jo, dhe bar jo. Për interesat e tyre le ta bojnë. Po për ne jo. Po për interesa e kanë, se s'kanë asnjë gjong këta. Mos pëlqej fare që këtë bare, domethënë aty në atë teren. Kopshti zoologjik është lënë në gjendje të mjerueshme sa i përket shërbimeve ndaj kafshëve dhe menaxhimit brenda sipërfaqes së parkut. Në të tashmë gjen pak kafshë dhe shumë sende të përdorura, duke ia shtuar edhe më shumë degradimin. Shifrës prej 7.700.000.000 do t'i shtohet edhe vlera e TVSH-s, e cila e çon faturën në mbi 9 miliard lekë.